Një shpërthim i fortë kanë ndodhur në një magazin në ndërtim në Lushnjë, ndërsa raportohet se disa persona janë plagosur, mes tyre edhe deputeti i Partisë Socialiste Bujar Çela. Ende nuk dihet shkaku i këtij shpërthimi, ndërkohë që dyshohet se gjatë punës në fabrikë një vinç ka prekur linjën e tensionit të lartë dhe për rrjedhoi ka pasur edhe një shpërthim. Ndërkaq forcat e policisë, ambulanca dhe zjarfikset ndodhen ende në vendngjarje. Shpërthimi dyshohet se ka qenë shumë i fortë dhe zhurma është dëgjuar pothuajse në të gjithë qytetin. Ndërkaq pritet që të zbardhet edhe ngjarja e rëndë ndodhur në Lushnjë.